Përshëndetje dhe mirë se vini në Klab Qertë drejt për drejt informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet kryesore, fillimisht me titujt kryesor. Ilir Meta në nisje të fjalimit të tij në konventën kombëtare të Partisë Lirisë bëri të qartë për armiqt në partinë e tij se ka gabim pasi ai ka bërë shkollën e Ramiz Alis, Fatos Nanos dhe Sali Berishës. E teksa u pyet në lidhje me përjashtimin e Monika Kryemadhit nga partia, Ilir Meta deklaroi se ajo është deputete dhe antare e komitetit drejtues, ai hapi sfidë për të shkuar së bashku në votim nëse ajo dëshiron që të qëndrojë në kryesinë e kësaj force politike. Ka mbërritur në gjykatën e Vlorës në masa të forta e sigurisë Sokol Sinomati, njohur si Buzderi, pritet të njihet me masën pas vendimit nga drejtësia italiane me 12 vite burg. Forcat e policisë së Vlorës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë bllokuar zonën pranë gjykatës së Vlorës. Dy persona në kadastrën e Tiranës janë vënë pranë nga mbrëmë, mësohet se gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar vendosi arrest me burg për Dritan Stokan dhe Agim Osmanin, kryeplak i Saukut, ndërsa për Alqi Hajdinin, ir zyrtari kadastrës, vendosi arrest në shtëpi, ylli Baruti në masën detyrim paraqitja. Një sondazh i bërë nga qytetarët e ndryshëm në rritjen social Reddit për destinacionet më të bukura në botë, mes të cilave përmendet dhe Shqipëria, është bërë shkak i një shkrimi në prestigjioze Daily Mail. Sipas raportimeve në media, Izraeli shef përpjekjet e fundit për të arritur një armpushim dhe marrëveshjen për lirimin e pengjeve në luftën në Gaza si një shans të fundit para sulmit të planifikuar në Rafah në jug të Rripit të Gazës. Real Madrid ka mundur 1-0 Sociedad dhe hipotekon kështu titullin kampion në Spanjë duke shkuar 14 pikë më shumë se Barcelona. Sa kaq në futbollin anglez do të jetë slot trajneri i ri i Liverpool dhe City ka siguruar ngjitje në Premier League.